Jo, dëgjojmë në Ertilën vetëm 10 sekonda dhe këthejmë e minjerë të Petrovci. Unë për interesu. Po në Ertila të dëgjojmë. Atëherë studentët janë pranë gjimnazit që Malstafa, ku ju kanë bërësirje maturantëve dhe gjimnazistëve të tjërë që t'i bashkojnë protestës të tyre. Pasi këto tarifa të larta sot rëndojnë xhepat e studentëve, por nesër do rëndojnë edhe xhepat e atyre që do t'jen studentë. Po i afrohemi Ministrisë së Arsimit, pak më parë ju bashkuan dhe studentë Universitetit të Sporteve, studentët cilët ditën e djeshme nuk ishin në protest, ndërsa për pak pritet që t'i bashkojnë edhe studentët e Universitetit Bujqësor, të cilët po marshojnë në këmbë nga Kamza drejt Ministrisë së Arsimit dhe në këtë mënyrë ju duhet pak kohë që të vinë pranë institucionit.